Një vajz 13 vjeqe mbeti e vdekur në vend pasi u godit nga rufeja, pak metra larg prindërve në veri të një plazhi në Greqi, ku familjarët fajsojnë një copë metali në rrobat e banjes që i kishte veshur. Adoleshentja greke Dorotea punotonte me prindrit në plazhin Faros, në afërsi të Poseidit të Halkidikit, kur u godit nga rufeja, ku si pasoj mbeti e vdekur në vend. Kryebashkiakja e Kasandrejas, Anastasia Halkja, tha se familja e cila u godit nga një shib i befasishëm i verës, po dilte nga uji kur ndodhi më e keqja. Kishte rufe të fuqishme, ishte një lloj stuje e verës që zakonisht nuk shkaktonte lashe, shtoi ajo. Mediat greke raportojnë se familja po ngutej të shkonte drejt veturës për të shmangur shiun, kur rufeja goditi dhe mbyti vajzën e re. Dorotea ishte vetëm një metër e gjysmë larg prindërve kur u godit nga rufeja dhe mbeti e vdekur në vend.